Ndodhet në vend ngjarje, shihni tani pamjet e drejtë për drejta nga vendi i ngjarjes, atje ku është masakra, 8 veta kanë humbur jetën për shkak të autorit, pra Ridvan Zyka, i cili ka qelluar me breshëri automatiku. Këto janë pamjet që i sjell drejt për së drejti kolegu Enrik Mehmeti, pamjet përmes Skype-it. Enrik, të përshëndesim, të shohim në fakt pam edhe forcat e policisë edhe qendët që janë të stërvitur edhe në nuhatin e tyre për të gjetur pikërisht edhe autorin. Shohim që është një zonë e vështirë, një paktën nuk duket as rrugë automjetesh. Këtu mund të kalojnë me vështirësi automjetet pikërisht. Po. Mendohet që autori ka kaluar nëpërmjet kësaj rruge dhe janë disa banesa të veçuara, pas pak ne do të shikojmë edhe vetë banesat. Si që shikoni, një pjesë rrugë përshkohet me këmbë, dhe të pasën kjo lloj masakre, atë nuk ishte dëgjuar e parë më përpara në këtë zonë. Ngjarja e rëndë e cila është shënuar pikërisht në këtë zonë të fshatit Resula, ishte vetëm pak metra larg Selenikës. Ne po tregojmë me pamje derisa ndrim te shtëpia edhe afërsin me Selenicën, ja po ju tregojmë tashmë edhe automjetet, ambulancë. Ambulancat e para janë duke dalë. Janë duke marrë trupat e viktimave? Po, po. Po, në këtë moment, ja si që shikë, si që shikoni, ja pra. Po, shohim edhe qytet banor të zonës aty të afër banesave, ku janë edhe 8 viktimat, pra trupat e të së cilve janë duke u marrë tashmë nga autoambulancat. Shohim edhe pamjet që vinë të drejtë për drejta përmes kolegut ton Enrik Mehmeti. Po, shohim këto pamje. Le të ndjekim arsi ajsa mund të dëgjojmë edhe nga ajo që po ndodh atje, pra le ta ndjekim me gjithë cilësinë e dobët figurës. Po Enrik. Sa si që shikoni janë. Kjo është banesa. Ambulancë janë të shumta, janë duke marrë trupat në këto momente, është vendosur edhe shiriti i këtij vendi të ngjarjes, ku të cilët janë të vendosur, janë të vendosur në këtë ngjarje. Siç e shikoni, ka dhe familjar të cilët janë të revoltuar, të cilët. Po, po, okay, largohemi atëherë, lëm, është e kuptuar. Është e kuptuar. E kuptojmë revoltën e familjarëve, por gjithsesi ne kemi punën tonë, domethënë, të paktën ne mundohemi respektojmë edhe shiritin. Të paktën ne gjithsesi, siç tham, kjo ngjarje e cila është e rëndë, tashmë kanë hyrë edhe ekspertët, të cilët janë pikërisht në vendin e ngjarjes. Ekspertët tashmë do të vinë brenda, tani do të nisë edhe procesi i marrjes së trupave nga ana e automjeteve, autoambulancë të morgut. Enrik, e mundur të konfirmosh për çfarë viktimash bëhet fjalë, për moshat e tyre, për gjinit, nëse ka pasur fëmijë, të konfirmojmë numrin e tyre? Brenda pak minutash do t'i konfirmojmë të gjitha këto të dhëna, qoftë gjinin, po emrat që quhen. Në qartë, këto janë pamjet e para që na vinë pra drejt për drejta nga vendi i ngjarjes. Dhe emrat, po japim edhe emrat e viktimave, Demit Zyka, Berrie Zyka, Azem Zyka, Afërdita Zyka, Besim Zyka, Vasilika Zyka, Sara Zyka dhe Ledion Zyka. Këta kanë qenë të afër në një tjetër. Po qa moshe ishin kështu? Ka pasur fëmi? Po, dy fëmi që janë rara. Dy fëmi të Demirit janë vrarë, qa moshe ishin? Po fëmi të vegje ka pasur? Ka pasur Ledion. Sa vjetë ishe Ledion? Ka qenë rrët 6 vjetë. Dhe Vasilika ka mbaruar klasë, Sara ka mbaruar klasë në 9, po qëfar flipet, për qa mund të këtë vra? Dhe zi, për qëfar flipet mund të këtë vra? Qëka? Jo, kjo, për qëfar mund të këtë bërë të njarje? Po, di unë, unë isha me kështë. Kështë me probleme me ndore?
Pra, ju e konfirmuam edhe emrat, kemi edhe të bëjmë edhe me fëmijë, kemi edhe me femra, kemi edhe fëmijë, pak më ndër tani, si që dëgjuat, kemi fëmijë 6 vjeçar, kemi fëmijë 9 vjeç, cilët janë të përfshirë në këtë ngjarje, pra që janë vrarë nga autori i këtij krimi për të rënë. Numri i viktimave, si sam, pak më ndër në këtë moment, janë 8, kanë qenë të afërm të tyre që kanë dëgjuar krismat dhe ndrejtuar pra mbanesës, si që shikoni, dhe tani janë të afërmit ata që kanë hapur edhe dyert e morti. Policia së bashku me ekspertët është duke punuar për të krijuar edhe dinamikën e kësaj ngjarje të përterën dhe cila i mori jetën 8 personave, milistyre fëmijë, gra, bura, të moshuar, të rinj, ngjarje të përerën. Tashmë autori i krimi është i fshehur, kur i tregojmë edhe zonën, malet e kësaj zone, kodrat e kësaj zone.